Pasuria më e madhe nga ajo çka mund të justifikojë ligjërisht ka shkarkuar përfundimisht nga sistemi i drejtësisë Rovena Gashin, ish prokuror në një orë dhe si krau i djathtë i Adriatic Ladës. Në një seancë ku vetë Gashi nuk ishte e pranishme, Kolegji i Posaçëm i Apelimit në prani edhe të operacionit ndërkombëtar të monitorimit vendosi lënien e fuqisë të shkarkimit të dhënë më parë nga vettingu. Shkarkimi i Gashit erdhi pasi ajo kishte probleme në justifikimin e dy apartamenteve, përgatitësisht në Durrës dhe Tiranë. Trupi gjykues çmoi se nga analiza financiare rezultoi se subjekti i riversimit ka pasur mungesë të aftësive paguese me të ardhura nga burime financiare të lishme. Trupi gjykues vendosi lënien në fuqi të vendimit numër 48 datë 25 korrik 2018 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Para vendimit, Gashi kishte paraqitur edhe një kërkesë për përjashtimin e trupit gjykues, por kjo kërkesë e saj ishte rrëzuar nga 5 trupa gjyqësore më 27 maj 2019. Në 2018, vettingu shkarkoi nga detyra Gashin, ndërsa më herët ajo është bezulluar dhe nga funksioni i drejtueses së dekriminalizimit dhe prokurorës në prokurinë e përgjithshme nga kryeprokurori Arta Marku. Më herët këtë të mërkur, vettingu konfirmoi në detyrë antarin e gjykatës së apelit për krimet e rënda, Dimitër Lara. Trupi gjykues i përbër nga unë Pamela Qirko kryesuese. Etleda Qiptja Antare, Firdes Shulli Relatore, me shumit votash, vendosi. Konfirmimin në detyrë për zotin Dimitër Lara. Për Lara në KPK ishte paraqitur edhe një kërkes nga Orik e Lajer Qyti, të cilët fituan pa fajsin, pas më shumë se dy dekada, për dosin hakmarja për drejtësi, por hetimi vetingut konkludoj se Lara ishte i përshtatshëm për të qërën sërish gjyqtar.